I kthemi tani temave të tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që nga java e pare këtij muaji ka filluar me organizimin e zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin e Kosovës që do të mbahen më 14 shkurt. Në këto zgjedhje do të marrin pjesë 28 subjekte politike me më shumë se 1000 kandidat që do të garojnë për ulse në kuvendin e Kosovës. Këto subjekte gjatë ditës së nesërme do të mësojnë edhe numrat e tyre. Për të mësuar më shumë për përgatitjet e procesit zgjedhor nga KQZ-ja do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren ton Nora Luta. Nora, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Atëherë, nëse po më dëgjon, a mund të thuash cilat janë zhvillimet e fundit nga takimi i sotëm i KQZ-s? Përshëndetje edhe njëherë për gjithë shikuesit e ATV-s, jemi direkt nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Bashkë me mua këtu është Valmir Elezi, zëdhënësi i KQZ-s. Zotë Elezi, mirë brama, mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët në orë në KQZ dhe për fillim urime dhe mbarësi televizioni 3. Faleminderit shumë. Atëherë, Valmir, sot ka pasur të mbyllët procesi për verifikimin e aplikuesve jashtë vendit. Si ka shku ky proces, sa është e gatshme KQZ-ja të filloj këtë proces që pritet të ndodhë të martën më dy shkurt? Po, me dy shkurt do thotë pritet të filloj procesi apo periuda e votimit për mes postës. Kjo vlen për të gjithë ata qytetarët e cilët i regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës, pra gjatë periudhës për të cilën pra kanë aplikuar nga 13 deri me datë 21 janar. Aktualisht, shërbimi i votues është duke përmbyllur procesin e verifikimit dhe regjistrimit të gjitha aplikacioneve që kanë ardhur dhe gjatë ditës së nesërme do të kemi një raport të detajuar ku do të dimë saktë se është numri i atyre qytetarëve që kanë aplikuar për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, sa prej tyre janë aprovuar dhe sa në fund janë refuzuar. Në mënyrë që pastaj duke filluar nga data dy shkurt të mund të filloj periudha e votimit të përmes postës. Kjo periudh zhvillohet pra nga data 2 deri me datë 12 shkurt. Sa për sqarim, flet votimet duhet të pranohen nga ana KQZ-s para ditës së zgjedhjes, do thot pra deri me datën 12 shkurt. Zotëri Elezi, a ka pasur raste kur votuesi pra jashtë në diaspor, që ka votu për mes postës e shfryzën kohën të vjenë të votoj edhe në ditën e zgjedhjeve. Na tregoni se çfarë ndodh me këto flet votime. Them të drejtë, a kanë mundësi pra ata me bën një gjë të tillë? Them të drejtë, nuk e di nëse ka pasur ndonjë tentim të tillë, por do ta kemi parasysh një fakt se kjo nuk është e mundur për një arsye, sepse të gjithë ata qytetarë të cilët regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës, pra largohen, emrat e tyre largohen nga lista votues e cila shpërndahet në vend votime në për Kosovë. Pra KQZ-ja në bazë të rregullës zgjedhore për votim jashtë vendit përpilon listën e votuesve jashtë vendit vetëm me qytetarët pra që regjistrohen suksesshëm si votues jashtë vendit dhe emrat e tyre do të largohen nga lista e votuesve e cila shpërndahet në ditën e zgjedhjeve në për të gjitha vend votimet në Kosovë me datën 14 shkurt. Ndërsa nesër pritet pra të hidhet shorti për renditjen e partive politike në flet votime, e gjithashtu pastaj më 3 shkurt fushata zgjedhore nis zyrtarisht. Sa janë të lejuame tubimet zgjedhore të partive marë parasysh që jemi në kohë pandemie dhe cili do të jetë roli KQZ-s në këtë drejtim? Po, e çfarë do thotë nesër është planifikuar në bazë të planit operacional që të bëhet tërheqja e shortit për renditjen e subjekteve politike në fletvotimin e zgjedhjeve të 14 shkurtit, pra në gjithsej 28 subjekte politike. Do ta kemi parasysh që KQZ-ja ka përcaktuar kozgjatjen e fushatës zgjedhore pra nga 3 deri me datë 12 shkurt. Është detyrim ligjor për KQZ-n që të përcaktoj afatin e fushatës zgjedhore, sepse vetëm në këtë mënyrë subjektet politike do të kenë një kohë të caktuar se kur mund të bëjnë deklarimin e tyre financiar, pra të njoftojnë KQZ-n për shpenzimet që i bëjnë gjatë fushatës zgjedhore, pra kjo bëhet e mundur vetëm duke pasur një kohë të përcaktuar, ndërkësh për pjesën tjetër, si sa janë të lejueshme bajtja e tubimeve apo edhe e aktiviteteve me prezencë të mbështetësve, kjo nuk është një çështje që i takon KQZ-s për faktin se me menaxhimin e pandemisë, me zbatimin e masave, nuk është KQZ-ja institucion që merret me këtë, pasi janë të thirrura institucionet tjera dhe natyrisht se mund t'japin përgjigje më të sakta.
Cili do tjetë roli Osovejs për fond në organizimin e këtyre zgjedhjeve për dallim nga vitet e kaluara? Në procesit e kaluara zgjedhore, misioni i Osovejs ka pasur një rol në këshillimin teknik të trupave zgjedhore, qoftë komisioneve komunale të zgjedhjeve apo dhe këshillave të vendvotimit, veçanërisht në 4 komunat e Republikës së Kosovës, pra në Mitrovicë të Veriut, në Zveçan, Leposaviçi dhe në Zubin Potok. Besojmë që tashmë trupat tonë zgjedhore ka një përvojë në organizimin e procesit zgjedhor. Për këtë arsye, ne kësaj rade do thotë nuk kemi bërë ndonjë ftesë ose BE-s, pra që të jetë e angazhuar në këtë proces zgjedhor, dhe besojmë që KSZ-a do të arrijë dhe trupat tonë zgjedhor, pra KKZ dhe këshillat e vendvotimit do të arrijnë të përmbushin detyrat ligjore dhe kushtetuese në ditën e zgjedhjeve. Faleminderit shumë, Valmer. Atëherë, studio ka qenë kjo lidhja direkte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me Valmir Elezin.